Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Hello and welcome back to LearnShip. Today's topic is summer in Albanian, and in this lesson we will learn together some useful vocabulary, common everyday expressions, and finish with a short reading practice to help you understand everything in context. Without further ado, let's start with the first topic for today's lesson. First, we will start with some useful vocabulary about places and nature, or in Albanian, vende dhe natyrë. Vende dhe natyrë. Starting with the first word, beach. Plazh. Plazh. Si, det. Det. Sand. Rër. Rër. Sun, diell. Diell. Shade, hije. Hije. Island, ishull. Ishull. Peninsula, gadishull. Gadishull. And then holidays or vacation, because in Albanian we have the same word for both holidays and vacation. You can say pushime. Pushime. The second vocabulary topic is going to be about weather and feelings, or in Albanian, mot dhe ndjenja. Mot dhe ndjenja. Starting with the first word, weather. Now remember that in spoken Albanian, typically for weather we say koh, but actually koh means time. But in the spoken Albanian we replace the word mot, which is the real word for weather, and we say koh. Basically, when we ask about the weather, word by word in Albanian we say how does the time looks like. Does it look rainy or sunny and etc. That's why for weather we use both words, koh or mot. Summer, ver. There. Remember that there in Albanian can also mean wine, so the only way to know whether it's summer or wine is of course by the context. Heat, vap. Vap. Then hot, usually we use them both. Either you can say nxet, nxet, which means hot, or you can also say vap, vap, to refer hot or heat in general. If you are sweaty, for the male gender you can say I djersitur. I djersitur. And then for the feminine, e djersitur. E djersitur. Then for cool or fresh, freskët. Freskët. And temperature, the word is very similar in Albanian. Temperatur. Temperatur. The third vocabulary topic is going to be about summer activities, or in Albanian, aktivitetet verore. Aktivitetet verore. Starting with the first one, to swim. Të notosh. Të notosh. Swimming, not. Not. To travel, të udhëtosh. Të udhëtosh. To relax, të çlodhesh. Të çlodhesh. To sunbathe, të bësh banjo dielli. Të bësh banjo dielli. To play beach volleyball, të luash volejbol plazhi. Të luash volejbol plazhi. And to eat ice cream, të hash akullore. Të hash akullore. Now, let's move on with some common expressions, or in Albanian, shpreje të zakonshme. Shpreje të zakonshme. Starting with the first one, I'm dying from the heat.
very common. Po vdes nga vapa. Po vdes nga vapa. Then we also have another very typical Albanian expression, which word by word in English it means I exploded from the heat, or in Albanian, plasa. Plasa. So beautiful at the beach. Sa bukur në plazh. Sa bukur në plazh. I need some shade. Kam nevojë për hije. Kam nevojë për hije. I'm relaxing on vacation. Po çlodhem me pushime. Po çlodhem me pushime. I'm sunburned. For the male gender you can say jam I djegur nga dielli. Jam I djegur nga dielli. And then for the feminine, jam e djegur nga dielli. Jam e djegur nga dielli. Nothing is better than the sea. Nuk ka gjë më të mirë se deti. Nuk ka gjë më të mirë se deti. Do you want an ice cream? Do një akullore? Do një akullore? Then we have some other common expressions using the present continuous. So basically how to say I am doing something right now. The structure you have to follow is going to be po plus the verb. Po basically in Albanian can also mean ing. So for example, I'm washing myself or I'm swimming. Po lahem. Po lahem. I'm swimming in the sea. Po notoj në det. Po notoj në det. I'm sunbathing. Po marr rreze dielli. Po marr rreze dielli. We are relaxing at the beach. Po çlodhemi në plazh. Po çlodhemi në plazh. I'm drinking cold water. Po pi ujë të ftohtë. Po pi ujë të ftohtë. And I'm eating an ice cream. Po ha një akullore. Po ha një akullore. Then we have some more expressions related to summer, starting with the first one, the heat is unbearable. Nuk durohet vapa. Nuk durohet vapa. It's too hot. Është shumë nxehtë. Është shumë nxehtë. I can't breathe from the heat. S'po marr frym nga vapa. S'po marr frym nga vapa. Today is a beach day. Sot është ditë për plazh. Sot është ditë për plazh. Where is the nearest beach? Ku është plazhi më I afërt? Ku është plazhi më I afërt? The water is very clean. Uji është shumë I pastër. Uji është
shumë, I pastër. I'm on vacation or holiday. Jam me pushime. Jam me pushime. Finally, I'm resting. Më në fund, po pushoj. Më në fund, po pushoj. This is life. Kjo është jeta. Kjo është jeta. I'm enjoying my vacation. Po shijoj pushimet. Po shijoj pushimet. I don't want to go back to work. Nuk dua të kthehem në punë. Nuk dua të kthehem në punë. Now we will see a short reading about the summer day. First, I will read it in English and then in Albanian. Let's start. In summer, I wake up early because the sun rises quickly and the day becomes hot right away. The window is open and there is a warm summer breeze. Today is a perfect day for the beach. Now in Albanian. Në verë, unë zgjohem herët sepse dielli del shumë shpejt dhe dita bëhet menjëherë e nxehtë. Dritarja është e hapur dhe ndihet një fllad I ngrohtë veror. Sot është një ditë e përsosur për plazh. My friends and I go to the beach in the morning. The road is full of people going on vacation. When we arrive, the sea looks blue and very clean. Unë dhe miqtë e mi shkojmë në plazh në mëngjes. Rruga është plot me njerëz që shkojnë me pushime. Kur arrim, deti duket I kaltër dhe shumë I pastër. We swim in the sea and spend a lot of time in the water. The sun is very strong, so we also stay in the shade. From time to time, we drink cold water and eat fruit. Ne notojmë në det dhe kalojmë shumë kohë në ujë. Dielli është shumë I fortë. Prandaj, qëndrojmë edhe nën hije. Her pas here, pim ujë të ftohtë dhe ham fruta. At midday, the heat becomes even stronger. Many people rest under umbrellas or in cafes near the sea. We relax and talk about our holidays. Në mesditë, vapa bëhet edhe më e fortë. Shumë njerëz pushojnë nën çadra ose nëpër kafene pranë detit. Ne çlodhemi dhe flasim për pushimet tona. In the evening, the sun sets and the sky turns orange. We walk along the sea and watch the sunset. Summer is the most beautiful time of the year, and I don't want to end. And now in Albanian. Në mbrëmje, dielli perëndon dhe qielli bëhet portokalli. Ne
ecim buzë detit dhe shikojmë perëndimin. Vera është koha më e bukur e vitit dhe nuk dua që të mbaroj. And now, finally, as a conclusion, let's see some words from the reading, or in Albanian, fjalë nga leximi. Fjalë nga leximi. Starting with the first one, summer, ver. Ver. Sun, diell. Diell. Day, dit. Dit. Morning, mëngjes. Mëngjes. Beach, plazh. Plazh. Sea, det. Det. Water, ujë. Ujë. Sand, rër. Rër. Shade, hije. Hije. Holidays or vacation, pushime. Pushime. Road, rrugë. Rrugë. People, njerëz. Njerëz. Kafe, kafene. Kafene. Midday, mesdit. Mesdit. Evening, mbrëmje. Mbrëmje. Sky, qiell. Qiell. And sunset, perëndim i diellit. Perëndim i diellit. And then we have some phrases from the reading, shpreje nga leximi, starting with the first one, a summer day, një ditë vere. Një ditë vere. The day becomes hot. Dita bëhet e nxehtë. Dita bëhet e nxehtë. Warm summer air. Flood i ngrohtë veror. Flood i ngrohtë veror. Perfect day for the beach. Ditë e përsosur për plazh. Ditë e përsosur për plazh. The sea is blue. Deti është i kaltër. Deti është i kaltër. We spend a lot of time in the water. Kalojmë shumë kohë në ujë. Kalojmë shumë kohë në ujë. The sun is very strong. Dielli është shumë i fortë. Dielli është shumë i fortë. We drink cold water. Pim ujë të ftohtë. Pim ujë të ftohtë. We relax and talk. Çlodhemi dhe flasim. Çlodhemi dhe flasim. The heat becomes stronger. Vapa bëhet më e fortë. Vapa bëhet më e fortë. By the sea or seaside. Buzë detit. Buzë detit. And the last expression, the most beautiful time of the year. Koha më e bukur e vitit. Koha më e bukur e vitit.
Thank you for watching and do not forget, subscribe for more videos. See you in the next one.